Fero dhunon Arbini të mpamjet shokuese po bëjnë gjiron e rjetit. Një moment që po bëhet viral së fundmi shfaq Feron teksa tregohet i dhunshëm me Arbenitën. Fero duke të acaruar kur Arbenita nuk sheh që pas saj në video live shfaqet mamaja e tij, Vjera e saj. Pak sekonda më pas modelja shkon në dhomën e partnerit ku ai shfaqet duke e goditur. Në video nuk dallohet qartë nëse godet direkt modelin apo e godet me diçka. Por duket mjaft qartë që është nervoze të tenton të thotë diçka. Të shumtë kanë qenë fansa që e kanë quajtur dhunë gestin e Feros dhe atë vetë dhunues. Nuk është hera e parë që Fero merr epitetin dhunues.